Armina Mevlani vazhdon të postoj foto për blogun e saj në arminamevlani.com. Bukuroshja nuk ndalon dot së veshur i rrobat më të fundit, e siç mund të shihni dhe në foto, ka përdorur Giuseppe Zanotti. Jepi Armina, le të shtohen haters. Era i strefi me rastin e fesës së nënës postoi këtë foto të mamit të saj. Me siguri e dini që kjo është gjithashtu edhe mami Nora i strefit, thjesht për t'ua kujtuar. Me sa shohim, duket qartë se nga i kanë marrë vajzat genet e bukurisë. Duart lart për mami strefin. Vazhdon Xhiljeta me fotot e saj seksi. Këtë herë e ka lagur kokën dhe ka pozuar sensualisht si gjithmonë për të shkrepur këtë selfie. Sigurisht nuk mungon shikimi i përhumbur dhe vetulla që ka një jetë që nuk e gjen dot drejtimin, por shkon lart e më lart. Seksi mbi të gjitha, me siguri, kjo është motja e jetës. Fleka Krelani ka performuar në formën më të mirë që ajo tin në koncertin organizuar në Qekov me emrin Porralla 2015. Rokeria e njohur ka shpalosur të gjithë talentin që e karakterizon dhe nuk ka humbur rastin për të postuar foto si kjo në Instagramin e saj. Fleka, you rock girl!